Po Ermal, kemi kolegun Ermal Qori në këto momente për të komentuar mbi deklaratën më të fundit të bërë nga ish kryeministri Sali Berisha, i cili ka thënë ndër të tjera se do të zgjedhin gjitha format për marrjen e kryesimit të grupit, kjo për hir edhe të 620.000 votuesve të Partisë Demokratike. Komentojmë pak të së bashku për të kaluar mbi atë se çfarë ndodhi në ceremoninë e hapjes, le të themi kështu, të seancës së parë të sesionit të ri parlamentar. Ermal, të përshëndes. Shëndes Elda, në fakt është deklarat të cila u bë më herë pas edhe bllokimit të foltores në parlament, ne patëm mundësi ta ndjekim edhe nëpërmjet pamjeve të drejtë për drejta edhe qëndrimin të bërë nga deputetët e grupit të ri themelimit pikërisht në këtë seancë të parë plenare nisë edhe këtij sezoni për këtë vit të ri politik parlamentar, ku Kryqëzoti Berisha ka theksuar në fakt edhe gjatë fjalës së tij që sipas le të themi atyre çka ka rezultuar së fundmi për sa i përket rastit të zyrtares Klosi, ku si pas ti janë favorizime që bëhen nga qeveria. Në fakt, njësër akuzash të cilat janë vijimësi të atyre që janë ngritur më herët nga vetë Zoti Berisha, por padyshim thelbi kryesor ka qenë edhe në kuadër të kërkesës së bërë nga Partia Demokratike për të ngritur një komision ndihmor për sa i përket udhëtimeve dhe shpenzimeve të bëra nga kryeministri Rama jashtë Shqipërisë. Në refuzim i tillë apo një refuzim i marr pak ditë më parë, ka theksuar Zoti Berisha që në fakt është një mbrojtje e drejtpërdrejtë që pritet të bëhet edhe për Zoti Rama dhe padyshim po shkelet në ndonjë forme edhe e drejta e tyre për të ngritur një komision tjetër apo për bërë kërkesën e ngritjes së këtij komisioni. Megjithatë, deklaratat vijuan edhe në pjesë e jashtme, sigurisht ne patëm mundësi ta ndjekim edhe nëpërmjet pamjeve të drejtë për drejta, konkretisht mbi atë çka u theksua më së tepër për nisjen e një proteste zyrtare kombëtare, ashtu sigurisht se Berisha theksoi që do të jetë shumë shpejt, mirë po ndër të tjera ka theksuar ai që të paktën kanë mbi 600.000 shqiptarë të cilët sipas tij kanë votuar Partinë Demokratike e për këtë arsye ata do t'i vëshkojnë të monitorojnë komplet zhvillimet më të rëndësishme në qeveri në kuadër edhe të raportit financiar. Ishin deklarata të cilat sigurisht theksohen bërë më herë pas këtij le të themi debati të ndezur brenda seancës së parë plenare për këtë vit. Megjithatë, nuk ishte vetëm kjo pika kryesore gjatë ditës së sotme në zhvillimin politik. Ta nisim pak që tek Zana Filla, që me deklaratën e bërë pak minuta para zhvillimit të seancës nga zoti Saljani e për të vijuar më pas me fjalën e zonjës Nikola. A i tha saktësisht. Në fakt, në Partinë Demokratike vijon që të jetë edhe kryefjalë. Po, që të jetë kryefjalë edhe drejtimi i grupit parlamentar në kuadër edhe të përzgjedhjes së bërë pak të rastë fundi ose propozimeve të ngritura për zotin në fakt Saljani për drejtues grupi. Megjithatë, deklarata që u bë vetëm pak minuta më parë jashtë ambienteve të parlamentit u referua më së tepër mbi bashkimin e Partisë Demokratike. Të paktën tashmë ne dimë që edhe në kuadër të qëndrimeve që të gjithë deputetët kanë ndarë në dy kampe brenda kësaj force politike, ku padyshim njëra krah është pro le të themi rithemelimi e zotit Berisha dhe krahu tjetër i zotit Ali Bej, ku jo më larg se pak ditë më parë pati përjashtime të tjera nga grupi i parlamentar. Për këtë arsye, zot Saljani ka theksuar vetëm pak minuta më parë që ka një tentativë nga natyra për të bashkuar të gjithë bashk Partinë Demokratike deri në pikën ku ai arriti të thoshte që edhe mund të ishte i gatshëm lër mandatin në rast se Partia Demokratike do të bashkohej për të qenë në fakt edhe në një fokus apo një parti e cila do të ketë në prioritet edhe fitoren apo le të themi përqendruar më së tepër pranë qytetarëve të cilët janë tashmë një pjesë e mirë e Partisë Demokratike të ndarë në dy kambe. Ndërsa aspekti tjetër ishte sigurisht edhe kërkesa ose le të themi bashkimi që pritet të bëhen ndërmjet grupeve dhe diskutimeve për të patur një Parti Demokratike dhe një opozitë sa më konkrete sipas tyre për të poshtur edhe majorancën. Vjojmë më pas me fjallën e bërë nga kryetarja e kuvendit, Lindi Dag Nikola, e cila renditi njësër objektivash në fakt cilat u kryen, le të themi kështu për vitin 2022, por të tjera mbetëm për të miratuar për gjatë të gjithë sesioneve apo seancave që do të vijojnë këtë vit përsa i përket kuvendit të Shqipërisë. Me ngulm ka thënë majoranca se duhet miratuar ndër të tjera amnistia fiskale. E vërtet, janë njësër pikash në fakt Eldat, në cilat majorancën, po padyshim komplet deputet dhe ligjvënësit në parlament do të përbadhen gjatë këti viti politik, edhe në kuadrët asaj që ka është nisu një vit më parë, por këj vit duke që do të ketë një fokus e prioritet të veçanë të pak të mbi disa çështje kryesore, si shrasi dhe amnistisë fiskale, njëra pikë e cila ku socialistët vijojnë ende
të jenë konkret në kuadër të kërkesë së bërtyrë ose vendimarrjes për ta çuar deri në fund këtë projekt ligj, pavarësisht kundërshtimeve, le të themi qëndrimeve të bëra më herët nga ndërkombëtarët. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme do të jetë gjithashtu edhe sa i përket çështja ose nisma e dosjeve ose le të themi pastërtisë së figurës së marr nga Partia Socialiste, ku asnjë zyrtar tashmë është aktualisht ose të paktën nga ata persona që vërtetohet që kanë qenë pjesë e sigurimit të shtetit, nuk do të kenë mundësinë dhe të drejtën për të qenë pjesë e ndonjë, le themi, kandidimi të mundshëm në poste zyrtare qeverisë ose le themi në aspektet publike. Jan jo vetëm këto, por padyshim një pikë e cila vjen të jetë prioritet për këtë vit të ri politik parlamentar është çështja e zgjedhjes së emrit të ri të avokatit të popullit, një pikë e cila është vijuar edhe për gjatë 2022-shit, por që në fakt rezultoi pas zgjedhjeve në fund për shkak se Partia Demokratike nuk mundi të jepte dot një emër konkret ku në kuadër të kësaj zoti Balla ka theksuar ditën e dieshme që do të hapet në fakt edhe një procedurë edhe një herë nga fillimi për t'i dhënë mundësi të gjithë qytetarëve ose le të themi palëve të interesuara të shprehin le të themi propozimet e tyre konkrete për të patur një emër të denjë dhe dinjitoz për sa i përket postit të ri në krye të avokatit të popullit. Dhe jo vetëm për këtë zoti Balla ka kërkuar dhe bashkëpunimin e opozitës për të shkuar në një emër të ri për sa i përket avokatit popullit apo jo. Theksuar kjo edhe ditën e sotme. E vërtet, në fakt ka qenë një kërkesë që është bërë edhe më herët pasi si traditë paktën sigurisht e ka njohur edhe politika që i mbetet opozitës zgjedhja e këtij posti. Megjithatë, në fjalën e tij i theksoi që Partia Demokratike e çoi dëm ose nuk e shfrytëzoi më së miri këtë mundësi, prandaj edhe procedura do duhet të rifillojnë edhe një herë nga e para. Kujtojmë që kjo procedurë u dojsh në një formë mund ta themi këtë edhe me bindje për faktin se Partia Demokratike në kuadër të kandidaturave që propozuan nga ana e socialistëve u trajtuan si të përfshira në politikë dhe të përfshira krah Partisë Demokratike. Ka qenë një ndër arsyet kryesore që socialistët kanë theksuar që nuk do të jenë të gatshëm të votojnë një avokat popullit që i përket një force politike, ashtu sikurse edhe të paktën sipas pretendimeve të tyre zoti Brau pak ditë më parë ku propozua dhe erdhi në fakt dhe votimi u realizua në parlament, mirëpo që nuk pati një rezultat pozitiv. Nuk janë vetëm këto nismat, projekt ligje dhe le të themi format e tjera që socialistët i kanë le të themi më së tepër vendosur në fokus ose në piedestal, janë edhe format e tjera siç është rasti i trajtimit mjekësor të kanabisit apo dhe disa çështje tjera që padyshim në një herë do të fillojnë edhe në kuadër të këshillimit kombëtar për të marrë opinionin e qytetarëve, ndërsa më pas do të vijohet edhe në parlament apo për të dhënë procedurën konkrete së cilës deri te votimi final. Pritet që ky vit jetë padyshim shumë i ngjeshur për sa i përket të nismave dhe projekt ligjeve, por mos harrojmë që do të jetë edhe shumë i ngjeshur në kuadër të debateve pasi është vit politik elektoral ku në zgjedhjet e 14 maj do të ketë një përballje ndërmjet majorancës dhe opozitës për le të themi drejtimin apo qeverisjen vendore. Disa nga deputetët e Partisë Demokratike në fakt kërkojnë me ngulm të zgjidhet ngërçi e të bashkohen palët brenda kësaj strukture të madhe opozitare. Nga ana tjetër, Berisha ngulmon pra që të shkojë drejt fitore duke përdorur të gjitha format demokratike, sikundër e theksove ti, po e tha dha i më herët pra në këtë deklaratë të tij lidhur me një mbajtjen e një proteste e cila do të jetë shumë më e afërt se çfarë mendohet. Nga ana tjetër, ka dhe deputet cilët i largohen përfundimisht strukturave të Partisë Demokratike, rasti më i fundit ishte edhe ai në qarkun e Vlorës. Si komentohet kjo në radhët, po themi edhe të majorancës, sepse ka largime nga PD-ja, pra rrjedhje të emrave deputetëve edhe bashkangjitjen të tyre në kontributin që do t'japin në këtë fushatë zgjedhore për sa i përket Partisë Socialiste. Është kjo, po themi, një fitore paraprake, le të themi kështu, e luftës që bëhet mes dy kampeve kryesore politike. Po nuk do ta quaj risi për faktin e vetëm se gjatë ditëve të fundit, por sigurisht edhe një nemi njohur konkretisht edhe me lëvizet që janë bërë nga krahu opozitar, ndoshta kërshi ose për le themi në krah rreshtuar majorancës, sigurisht edhe rasti i zotit Çela që në Partia e Lirisë sigurisht kaloi edhe në Partinë Socialiste në qarkun e Shkodrës, mirëpo në kuadër të kësaj edhe lëvizjet të bëra së fundmi sigurisht ka një ritëm zëvendësimi brenda forcës politike, por secilat ndoshta mund të jenë arsyet konkrete të vërteta dhe të forta të lëvizjes apo të vendimeve të marra nga deputetët, kjo ose pak në rastin e deputetit të fundit që përmendë ju në qarkun e Vlorës, sigurisht mbetet për të zbuluar, mirëpo
të tila ka patur edhe më herët. Kjo vjen sigurisht si pasoj edhe të situatës që ndodhet Partia Demokratike në këto momente të ndarë në dy kampe, më sarojmë që asnjë, le themi, forcë brenda vetes saj në Shqipëri në këto momente nuk është ndarë dhe e përçarë në këto formë. Sikur se është Partia Demokratike, ku padyshim për deputet është më së vështirë të vendosin nëse të rreshtohen krah njërit drejtues apo krah tjetër, kështu që në këtë sens ka logjikë gjithë rrjedha që padyshim edhe në kuadër të asaj çka po ndodh, vendimet e tyre janë më së të mirë kuptueshme. Megjithatë, ajo çka fshihet pas çdo vendimi konkret në kuadër personal, mbetet për të zbuluar në vijim, padyshim. E bëra kohë jo më kohë të pyetje sepse këto lëvizje dobësojnë njërin krah dhe forcojnë krahun tjetër. E kjo vlen pastaj në këtë fushat të egër që sa vjen e bëhet më e tillë për sa i përket fitores në zgjedhjet e 14 majit në fakt. Nga majoranca përveç se çështjeve kryesore cilat ne diskutuam çfarë pritet të sepse ka pasur edhe një mbledhje grupi sot nga kryeministri Edi Rama i cili ka dhënë porosi të gjithë deputetëve cilët duhet të dalin në teren për të takuar me qytetarët e për njohur për problematikat e tyre dhe kjo vlen edhe në vrazhdon e një fushate e cila duhet të jetë më intensive dhe më dinamike kjo shprehur ndoshta në këtë formë nga kryeministri Edi Rama apo jo Ermal. E vërtet për faktin se socialistët kanë qenë thuajse gjithmonë të përgatitur për sa i përket aspektit të zgjedhor, edhe në kuadër të deklaratave të tyre, por më së tepër mi referohemi edhe asaj çka realisht ka ndodhur në terren, edhe dita e sotme sigurisht do të kishte në fokus të saj dhe përgatitjet për sa i përket zgjedhjeve të ardhshme vendore. Më herët kryeministri Rama ka zhvilluar thuajse një tur në gjithë Shqipërinë, edhe në kuadër të bashkëbisedimit që mund të bënte me qytetarët, me drejtuesit politik atje, por padyshim me kryetarët e bashkive, por edhe me strukturat vendore të socialistëve, në një formë kjo përgatitje për të qenë gati për zgjedhjet e ardhshme vendore. Edhe dita e sotme është kërkuar që në këtë mbledhje grupi parlamentar, deputetët duhet të kenë më së tepërmi bashkëpunim me drejtuesit politik të qarqeve, duhet të kenë më së tepërmi bashkëpunim me kryetarët aktual të bashkive, por edhe me strukturat vendore socialiste, pasi janë ata të cilët e njohin më së miri bazën dhe që mund, le themi, po e quajmë në ashtu sikurse quhet edhe në rast edhe në politiku vjen fjala tek terreni, ata të cilët e bëjnë punën realisht për të afruar më shumë vota dhe për të patur një qasje edhe më të lartë për forcën politike. Kështu që kjo ishte pashmangshme pavarësisht se është përmendur dhe është ritheksuar në fakt edhe më herët kjo çështje që të gjithë duhet të jenë më së tepërmi të angazhuar, nuk ka qenë vetëm e vetmja një konsultim ose një këshillim ka qenë edhe në qasjen që deputetët por edhe kabineti qeveritar duhet të kenë në jetën aktive parlamentare në kuadër të komisioneve pjesëmarrës, por sigurisht edhe në atë gjatë seancave plenare për diskutime, për replika apo për të qenë edhe më të qartë dhe më konkret për sa i përket përgjigjeve në varësi të çështjeve të cilat trajtohen nga opozita për problematikat që i takojnë në mënyrë të drejtë për drejtë qytetarëve. Padyshim që dita e sotme ka qenë e ngjeshur për ta edhe në kuadër të gjithë diskutimit të bërë në fakt që socialistët duhet të kenë edhe në formë qëndrimi që do të marrin me opozitën në vijim, pavarësisht rasteve që trajtohen problematika kryesore, por edhe në ato që kanë hanë shpeshherë edhe debat të fortë në parlament. Megjithatë, e rëndësishme është që të paktën në kuadër të përgatitjeve vendore, socialistët duken të organizuar për të shkuar të vendosur në zgjedhjet e ardhshme të 14 majit, edhe për të marrë qarkun e Shkodrës, që në fakt kanë kërkuar gjithmonë, mirë po risik të herë mund t'a quajmë që është fakti që ata po përpiqen në mënyrat më të ndryshme, sikurse pam edhe pak më parë qasjen e deputetit Çela, që të kenë edhe një fitore në këtë qark. Edhe shohim sa do të zbuten tonet mes dy palëve të ndara brenda strukturës Partisë Demokratike, por edhe mes majorancës dhe opozitës, po duket se kjo do të jetë larg sepse na pret një periudhë e fortë për sa i përket luftës në teren për zgjedhjet e 14 majit. Unë të falenderoj Ermal për gjitha informacionet që përcollet, të analizës që bëmë në këtë çelje të seancës së parë parlamentare. Ti do të vijosh të ndjekësh ndërkohë vijim edhe atë se çfarë do të ndodhi me projekt ligjet që pritet të miratohen në kuvend. Falenderoj Ermal edhe një herë bashkë të ndërpresim këtu.